Dale njësha se do mbërthyer. Mos më pyesni më se këtej është ftohtë. Unë s'jetoj cakra, na cakra në jam, po s'jetoj aty, jetoj në Antarktid me pinguinët, se me shaka. E që thoni ju njësha, më tha plaku më ure, do gjesh një nuse për ty, tha i. Thashë po ku e? Tha maj në Lushnjë. A dhe i tha janë njësha ato. Thashë më ke gjetur ndonjë të mirë ti? Kemi në krushkën tonë andej tha një njërën. Po ka një problem tha çik vrangarashë. Shikon dhe kështu ajo. Vemi atje ne bam si, bum si. Thashë më plakë, po them kësha, van të ande, po... Qa do më martosh ti mua? Rri se do mblidhesh, tha se nusja të mbledh. Të lidh në hundë. Thashë unë, okej, hajde. Kusha me kafe në thaje. Ti e terzi po janë i thaje, dhe nga feti. Vajtëm në atje, takom atë amikun. Takon shikoj keqen. E shikoj në ku atë, ajo ishte kështu. Thashë nëse, po shikon ti në ki që i ke mbyllur? Unë aki që i ka mbyllur, tha shkoj ta mem, po këte kam fare, tha qorë, në që shikoj, tha shka për kot. Thashë, po shikon aki voglit paktën. Me këta të thaj pjatën, më tha. Di Selmani në nëse është nuk plak, po këte ti mua. Më pas i van dami më thash në okej, se me shaka unë thash në s'leti të shaka fare thash në ti e di thash një kam që ku morën. Tregoj më në sa teme më thaj po. Pa të bënë dolli këtu thaj me krushkën dhe më të pro mua. Thash unë të bënë kja unë. Van dami mua me atë shikimin e tij tha muaj se ka marrë hurin e vetën dhe çka kja një thaj. Ke parti thaj të na lushja me ajengë? Me dolli, tha i, vetëm me dolli e të rrirë sus. Fillova me dolli, dhe ke ti e kam unë. Do t'i hataj aty. Gëzuara krushka i thashë në sej, ta gëzosh, je shumë seksi. Ti jam më s'keqe se. Po isha jo të kam vlla. O, nëne, nëne, më bickoj plaku më këna koshët. Do të ha mishun, të thaj. Do të haj me perka, thaj, që më bere, më të prove. Thashë në po europiane. Nuk jemi jashtë shtetit ne këtu thashë nëse jemi në fshate. O, që do të haj ty, thaj, do të haj gjarpri. O, nëne, nëne, thashë do iki në banjo, thashë, vajta në banjo, Se më kapi një dhirë e fuqishme. S'kish pasqyra ty as ato që fshin deskën. Thashë unë hajde do ta laj, fillova ta laja unë. U pash te pasqyra e Nokias, se kisha Nokia në 330 me vete. E bëra te hunda, thashë mashallah, mashallah. Isha i bukur. Vete në dhoma tjetër unë hataja prapë. Kush e di tha plaku? Thashë po në letë, a në s'na letë, s'më letë vete, thashë po rrije se ka njerëz. Ti në letë, dhe ti ke ngrënë çoko krem, the, ja, fshi që këte hunda. Fshi dhe te hunda, që ngelu copë e mutit. Thashë, oh, ngeli gjë e moqë më kapë ma, thashë isha ndena bufeja e nga çikë çoko krem edhe na zëri, ha. Që do bëj unë? Vandami aty, të ndodhe ata e prap. Gjatë atij muhabeti me aty gëzuar ti gëzuar unë, filloi plaku se pata ketchupin. Po i the luga i edhe bahante. Thashë në plak, po ku ke parti na ketchupi, thashë në ri. Pse kështu atje, thashë në, bjere këtu nuk bjere, më ta marrën në futa në gotë me ujë. Jo dhe qiku i thashë unë pjetë kjo në na, gjati ketchupin ti. Ta ka bisyt krushkë. Hataja prapët kam vlla. Spora. Që qua nuk e kështu në kem, hajde tha plaku. Dola jashtë, kur e përmenda vese pas një dy javësh. S'ma në mesë që ndodhi, po s'u ka lajmësia. Baba i drejë, pa pa qalla forcën në vërtet, të thej. Rej, më nuk, ure, nuk u bëra lajmësia. Po sa vet. Se më tha njëra më është një ja 15 vjeç është fasi çmendur. Famë madhe unë të kam. Po sa vet. E 100 vjeçë. Mbush 15 ja iPhone i plakut. Hajde çao.